Drejtori ekzekutiv i Nvidia Jensen Huang tha se gjenerata e ardhshme e çipave të kompanisë është në prodhim të plot. Ai shtoi se mund të ofrojnë 5 herë më shumë inteligjencë artificiale sesa çipat e mëparshëm të kompanisë, kur ofrojnë chatbote dhe aplikacione të tjera të inteligjencës artificiale. Në një fjalim në panairin e elektronikës së konsumatorit në Las Vegas, kreu i kompanisë më të vlefshme në botë zbuloi detajet e reja rreth çipave të saj, të cilët do të mbërrinë më vonë këtë vit. Platforma Vera Rubin, e përbërë nga 6 çipa të veçanta Nvidia, pritet të debutojë më vonë këtë vit me pajisjen kryesore që përmban 72 nga njësitë grafike kryesore të kompanisë dhe 36 nga procesorët e saj të rinj qendror. Huang tregoi se si ato mund të bashkohen në pod me më shumë se 1000 çipa Rubin. Megjithatë, për të marrë rezultatet e reja të performancës, Huang tha se çipat Rubin përdoren një lloj të dhënash të patentuar që kompania shpreson se industria e gjerë do ta përvetësojë. Kështu arritëm të bëjmë një hap kaq gjigant në performancë, edhe pse kemi vetëm 1.6 herë më shumë tranzistor, tha Huang. Ndërsa Nvidia ende dominon tregun për trajnimin e modeleve të inteligjencës artificiale, ajo përballet me konkurrencë shumë të madhe nga rivalët tradicional si Advanced Micro Devices, si dhe klientë si Google e Alphabet, në ofrimin e fryteve të këtyre modeleve për qindra milion përdorues të chatboteve dhe teknologjive të tjera. Nvidia gjithashtu reklamoi një brez të ri të switchave të rrjedhëzimit me një lloj të ri lidhje të quajtur optike bashkëpaketuar, teknologji e cila është çelësi për lidhjen e mira makinave në një të vetme, konkurron me ofertat nga Broadcom dhe Cisco Systems. Në njoftime të tjera, Huang njoftoi softwarein e ri që mund të ndihmojë makinat autonome të marrin vendime se cilën rrugë duhet të ndjekin dhe të lënë një gjurmë dokumentesh për inxhinierët për ta përdorur më pas.